Titulli orijinalit, komentimi i tre bazave, nga shkëlqësie e ti, sheju inderuar, sali i bën fëuzan e lë fëuzan, Allah u eruit. Kujdes për të nëzirë dhe botimin e ti, Abdus Selam i bën Abdullah e Suleiman. Parathënje komentimit, të gjithë lavdërimet me dashuri dhe madërimit të kojna Allahut, kër ju e si të gjithsis, lavdatat dhe shpëtimi ti që ofshin për pejgamberin ton Muhammedin, për familjen e ti dhe për mbar shokët e ti. E më pas, paranesh gjendet ky libr, libri tre bazat. E është libri madhështor e i përmledhur, i bazuar në argumente në libri në Allahut dhe sunetin e të tërguarit të ti, sallallahu aleyhu e selam. Këj libr flet për bazën e madhe të bazave të islamit e ajo është akidja, Djetarët i kanë kushtuar rëndësi librave të thjeshtë, i kanë shkruar ato, kanë punuar për mbledhjen dhe thjeshtimin e tyre. Më basu kanë kërkuar nëzënzve të tyre, mësimin për mëndësh në mënyrë që të mbeten baza për ta dhe furnizim ku të përftojmë për veten edhe të bendo bi me to të tjerëve. Filimi me këto libra të thjeshtë është themeli për nëzënzit e dijes. Nëzënzi i dijes filon e kërkon dijen pak nga pak, nga që është e themelore të diesë dhe në përshkallzimin e mëtejshëm në ta. Libret e thjesht janë në rukë për tek libret e zjeruar. Libret e zjeruar nuk mund të kuptojnë vetëm pasi të enë kuptuar libret e thjesht, e mëtej duke avancuar me to pak nga pak. Për këtë kanë thënë në kuptimin e fjale së të lartësuarit, por i dërguar i urdëron të jini rabaninë edukues drejtues të njerëzve në çështjet e fesë dhe të dynjasë së tyre, të urtë, dietar, të butë, ti edukoni me dijen dhe veprën me të. Ti ftoni sipas rrugëve të pejgamberëve, thirrjes së tauhidit, për shkak se ju jeni që u mësoni atyre librin dhe ju e studioni fjalën dhe kuptimin e librit dhe të sunetit. Alimran 79 Edukuesit janë ata që fillojnë me çështjet e vogla të dijes përpara çështjeve të mëdha të saj. edukojnë vetët e nxënësit e tyre fillimisht me çështjet e vogla për tek ato të mëdha. Kjo gjë është e natyrshme për vetë faktin se të gjithë gjërat nisin nga bazat dhe themelet e tyre e më pas zmadhohen. E përsa i përket ati që i hidhet dies prej së larti, a i do të lodhet pa arritura asgjë. Ndërko, a i cilë e nisë nga themele të përshkallzohet, ky me lejën e Allahut e cë në rrugën e drejtë dhe në drejtimin e duhur. Të pyesin ty për hënën e re, kur shfaqet edhe fazat e saj, hilalin, cilë është dobia dhe urtësia me to. Thuaj, ato janë përcaktuese kohore për njerëzit, që të njohin kohë të adhurimeve së si jajgjërimin, zekatin, kefaretet edhe haqin, që bje në muaj në njohur dhe zë një kohë të madhe, pa ështu a fatin e borgjit, kohën i qeras e të tjerë. E bëri Allahu hënën të jetë logaritje për të gjithë. Nuk është mirësi që hyni të hynit e kështëpit nga pas, si që vepronin Arabot në gjëndje i Rami, duke menduar se kjo është mirësi dhe afrimi të ka Allahu, gjë që Allahu nuk e ka ligjeruar. Kush bë një adhurim që nuk është ligjeruar nga Allahu dhe as nga i dërguar i ti, a i po adhuron me bidat. Por mirësia është kush është i devotshëm, ruhet nga kundërshtimi Allahut me zbatimin në urdrave të ti dhe largimin nga ndalesat e ti. Prandaj ndaj hyunit të kështëpit, ka dyër të tyre, sepse kush doj që i shkon qështjes nga dera e saj, me pa tjetër që a qëllimin me ndimën e Allahut. El Bekare, 189. Këta pyetën rreth fazave të hënës, përse ajo nisë e vogël, e më pas zmadhohet e zmadhohet derisa plotsohet, E përsëris voglohet duke u rikthyer e vogël, hilal. Allahu u bëri të qartë dhe u dhëzoi për tek pyetja që është në dobi të tyre, dhe të shkoi shtëpive të dijes ka dyert të tyre. Pyetja rreth hilalit, gjendjeve të tij, zvoglimit e zmadhimit është e padobishme për ta. Për kundra dobia është pyesin për atë që kanë nevoj, që është njohja e dobive të këfazat e hënës. Prandaj dhe ka thënë, thuaj, ata janë përcaktu e se kohore për njerëzit, usjeroj atyre dobit e saj, lau ka bërë fazat përcaktu e se kohore për njerëzit, që në saj të tyre të, të njohin adhurimet, mardhënjit ndër njeri tjetrin, afatet e të tjerë. I drejtoj për të këdobit e këtyre fazave, pa ju përgjigjur kërkesës të tyre, rreth realitetit të fazave të hanës, sepse në këtë nuk ka dobi për ta. I u dëzoj të ka jo për qëfar ata duhet të pyesin, për dyrë të dies dhe jo për anën e jashtë të saj, dhe asë për qështjet e te për ta, për të cilet ata nuk kanë nevoj, por edhe nëso do t'i kishin të nevojshme, ajo dhe thishte një nevoj e vogël. Para thë një autorit, a i, Allah e më shiroft e filloj këtë liber me Bismillah, në pasim të librit të Allah të azë u sepse gjëja e parë tek e cila bie shikimi yt në Kur'an dhe para çdo sureje është Bismillahirrahmanirrahim. Fillimi i librave, i letrave dhe i shkresave me të është pasimi i Allahut Azza wa Jalla. Po ashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shkruante të, të në fillim të letrave që u dërgonte prijësve dhe krerëve, e te kushdo në skajet e tokës që i ftonte për në islam e filon të shkresin e ti me Bismillahi Rahmani Rahim. A i sallallahu alaihi wa sallam, i hap të hadithet edhe fjalet e ti me Bismillahi Rahmani Rahim, gjë që argumenton se filimi me Bismillahi Rahmani Rahim është sunetit të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wa sallam, ashtu si edhe Suleimani alaihi wa kur i shkroj Belkisës. Mbretreshës së së e, e filloj shkresën e ti me Bismillahi Rahmani Rahim. Ajo, Belkisa mblodhi pari në shtetit të saj, e u tha, o ju pari, mua mu hodh një letër me vlerë madhështore nga mbreti mëj i tokës, e hodhi atë një zogë dhe u largua, gjë që nuk arin të bëj as një mbret tjetër. Ajo është prej Sulemanit, e njohu që është prej të dërguarit që Allah i kishë dhëmë prej sundimit, atë që nuk ja kishë dhëmë as kujtë tjetër. Ajo përmban me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit më Bismillahi Rahmani Rahim Mosini krye ndaj meje, të më refuzoni thirrjen e të hyjni në Islam, por të më vini musliman, të dorëzuar ndaj Allahut dhe Tauhidit dhe të distancuar prej shirkut, të përulur para për sundimit tim, të nënshtruar ndaj urdhrave të mia. Enem 29:31. Fillimi me Bismillahi Rahmani Rahim bëhet në çdo çështje më rëndësi, me çdo shkrim më rëndësi dhe vlerë, në çdo letër. Në bas të kësaj, ata që nuk i fillojnë librat dhe letrat e tyre me Bismillahirrahmanirrahim, kanë braktisur sunetin, kanë braktisur sunetin pejgamberan dhe pasimin e librit të Allahut Azza wa Jalla. Dhe ndoshta, për këtë shkak i gjen këto libra dhe letrat e tyre pa bereqet e pa dobi, sepse kur ato janë të zbrasta nga Bismillahirrahmanirrahim, ju është hequr dobia. Përse e braktisin Bismillahirrahmanirrahim? E braktisin sepse ajo është sunet ata i shmangën sunetit, apo shkojnë qorazi pas ati që i shmangën sunetit, prendaj për këtë duhet pasur kujdes. Kultimi i Bismillah e Rahman Rahim është kërkimi i ndimës me emrin Allahut i adhuruar i vetëm e të drejtë. Fjale e ti, Bismillah, me emrin Allahut, është para fjala dhe fjala që ka të bëjmë me të hequren, e cila është e nënkuptuar. Kërkojnë ndimën me emrin Allahut, e Rahmanit, e Rahimit, apo filloj me bismillahirrahmanirrahim duke kërkuar bereqetin me të dhe duke kërkuar ndim Allahut azhe wa gjale. Ajo është një njësje madhe për fjallin, për librat dhe, dhe për letrat. Pra, një riu i kërkon ndim Allahut në fillimin e tyre dhe kërkon bereqetin me emën e ti, Subhanahu wa ta'ale. Letra e parë, katër qështjet që i përmbajnë surja el Asr Dije, Allahu të më shiroft. Fjale e ti, dje, është fjale e cila të regon për rëndësin që i duhet kushtuar temës. Kur tha dje, ka kuptimin se qështjet të cilën do të ta japë ty, është qështje rëndësishme. Kjo fjale të regon për rëndësin që ka tema e filluar me të. Kuptimi i dje është folje e mënyrës urdhërore e fjales dja. Pra, mëso, dja është kuptimi një gjëje në gjëndjen e sajtë të vërtetë ose përfytyrimi i saj në përputhje me realitetin. Kurse se kuptimin e një gjëje në të kundërtën me gjendjen e saj në realitet, apo përfytyrimi i saj në të kundërtën me realitetin është ignoranca. Ajo është të kundërta e dijes. Fjala e tij, Allahu të mëshiroft. Kjo është lutje për nxënsin e dijes. Sheju, lutet për nxënsin e dijes që ti mëshiroj Allahu të hedh mbi më ta mëshirën e Tij subhanahu wa taala. Kjo përmban butësinë nga ana e mësuesit për nxënësin, dhe sa ai duhet ta fillojë me fjalën e bukur dhe lutjen e mirë në mënyrë që kjo të ndikojë tek ai për të qenë përqendruar para mësuesit të tij. Por, nëse mësuesi do të fillojë me fjalën e vrazhtë dhe me fjalën e papërshtatshme, atëherë kjo do ta largoj. Prandaj është detyrë për mësuesin, për atë që e fton për tek Allahu dhe për atë që urdhëron për të, pra të, të mirën dhe ndalon nga e keqja, që të sillet me butësi ndaj atij që bisedon, duke bërë dua për të, duke e vlerësuar dhe me fjalën e butë, sepse kjo është më afër pranimit. Ndërsa për inaçiun dhe mendje madhin ka tjetër bisedë. Allahu ka thënë: "Mos debatoni me ata që ju libri, Teurati dhe Jehudët, dhe ingjili për nësarat, vetëm se në formën që është më e mirë, me shpalosin argumenteve të prera nga Allahu dhe i dërguar i ti, që shfaqin të vërtetën dhe refuzojnë të kotën, përveç atyre që janë mizorë për i tyre, që të regojnë lartësi dhe i natën të vërtetës, ndalojnë pa padrejtsin dhe shuajnë i fitne në tyre dhe thuajuni. Ne i besojnë mësaj që zbriti tek ne, kurani, shfuqizimi i librave para ti dhe zbriti tek ju, të, kju, të urati, tek Musai dhe Injili tek Isa, i besojmë asaj që zbriti Allahu dhe jo asaj që ju e ndryshuat. Dhe që i adhuruar i unë dhe i adhuruar i juaj është një dhe ne vetëm ati jemi në nështruar me bindje. Debat mbi bazë në besimit në librin e tyre të zbritur dhe librin tonë dhe në të dërguarin e tyre dhe të dërguarin tonë që i adhuruar i vetëm e të drejtë është një. El Ankebut 26 Ata që bëjnë pa drejtësi, prej Eli Kitabit, e u treguan me mëndje madhësi dhe i natë, atyre nuk u flitet me formën më të mirë, por me ditë shka që ti frenoj. O pegamber, luftoj jo besimtaret dhe hipokritët që u shfaqin mohimin si pas gjëndive të tyre zbato dispozitat, e i ashë për ndaj tyre, dhe na i retë, Vën qendrimi i tyre është Xhehenemi, ku nuk do të dalin prej tij, e sa përfundimi i keq që është, ai në të cilin do të përfundojnë çdo humbur et teube 73. Hipokritët nuk luftohen me armë, por me argumenta, me fjalë, me refuzim ndaj tyre më të ashpër, që t'i frenojë ata dhe t'i largojë njerëzit prej tyre. I lartësuar i ka thënë për ta. Dhe drejtohu atyre, thua ju për çështjen e tyre, fjalë që prek dhe arrin në vetat e tyre. Urdhëroi ti friksohen Allahut, ta besojnë atë dhe të dërguarin e tij, t'a besojnë në premtimin dhe kërcënimin e tij, e Nisa 63. Ndaj tyre përdoret komunikimi veçantë, sepse janë njerëz të inatit dhe të mendje madhësisë. Nuk kërkojnë të vërtetën, por synojnë humbjen e njerëzve. Komunikimi me ta duhet të jetë me atë që ju përshtatet atyre. E përsa i përket atij që kërkon të vërtetën, komunikimi me të bëhet në formë të butë dhe me mëshirë, sepse ai dëshiron të dë vërtetën, dëshiron dijen dhe dobin. Fjalët i dije Allahu të mëshiroft është lutje për ty për mëshirë, se është detyrë për ne të mësojmë katër çështje. E para, dia. Nëse Allahu të mëshiron, atëherë do të jesh i lumtur me këtë në dynjën dhe në ahiret kur ke hyrë në mëshirën e Allahut. Kjo dua është kryer nga një dietar i madh e një burr i mirë për të cilin shpresohet pranimi në dashur Allahu. 3. Fjala e tij është detyrë. Detyra el-wajib, është ajo për çka shpërblet dhe prues i saj dhe ndëshkohet lënës i saj. E pëlqyër, el muste habë, është ajo për çka shpërblet dhe prues i saj dhe nuk ndëshkohet lënës i saj. E lejuar, el mubah, është ajo që nuk ka shpërblim për veprimin e saj dhe nuk ka ndëshkim për mos veprimin e saj fjala e tij është detyrë. Ka për qëllim se kjo çështje nuk është për të pëlqyer shmes dhe as për të lejuar rës, por është për detyrës individuale. El wajib el ain. Pra, nëse e braktisim mësimin e këtyre çështjeve, kemi rënë në gjuna, sepse e tillë është çështja e wajibit. Ai nuk ka thënë është të pëlqyer për ne apo është e mirë për ne, por ka thënë është detyrë për ne. El wajib do të thot i prerë që ku e lë, ka rënë në gjuna, sepse dia nuk a rrjet se me mësim. Mësimi ka nevoj për përkushtim, për përpjekje dhe ko. Ka nevoj për kuptim dhe prezentim të zemrës. Ky është mësimi.